Befason me deklaratën Sali Berisha, Rama u shkodrën dhe veriun, këtë gjë nuk e ka bërë asen verhojgja. Për ish krye Ministrin Sali Berisha situata në shkodrë dhe mos nga qeveria lidhet me u që edhi Rama ka për këtë qytet dhe veriun e vendit në të rësi. Së pari duhet të shpreh solidaritetin me të gjithë banorët e zonave të përmbytura. Theksoj këtu se Shkodra sot ka qenë në ditën e 36 të përmbytjes, pas një lloj mbështetje nga Edi Rama i cili praktikon zbaton një qendrim armiqësor të zbatuar me urejtje njerëzore ndaj Shkodrës së Veriut të Shqipërisë në tërësi. Në 8 vite, Shkodra që është vendi më i përmbytshëm për shkak të sistemeve ujore nga të cilat rrethohet, nuk është investuar as 100 darkë në mbrojtjen e këtij qyteti. nën Shkodrës dhe zonave të tjera, Shkodra dhe Veriu janë zona të ndaluara për investime për qeverinë e Diramës. Kur në histori nuk ka ekzistuar as në rastet e pushtimeve, një qeveri më barbare me taksat e shqiptarve nga Kamza në Vermosh e Konispol si që është qeveria e Diramës. Investimet në shkodër dhe në Veri nuk janë as 2-3 e të investimeve në pla kategorit të sheshit Skënderbej. Pra, Veriu është i përjashtuari math nga njëriu që urem për vdekja të zonë, që nga e qeveria e parë e lidhje së prizrenit deri në këtë qeveri, kur në historinë e Shqipëris nuk ka patur një pushtet qëndror me institucionet e ti të pasuruara totalisht nga drejtues me origin nga Kamza e Sipër. Nuk e ka bërë as një pushtues, as Enver Hoxha nuk e ka bërë.